Çfarë bëni zakonisht kur kolla, të shtima apo rrufa ju kaplojnë? Nëse përdorni shurup, nuk jeni të vetmit. Dikur në vitet 1800, shurupi atyre kohve, me shumë gjasa do të përbëhen nga morfina, alkoholi, kanabisi, kloroformi, ndoshta dhe heroina. Fatmirësisht, shurupet e sot me farmaceutike përmbajnë një sër përbërësish aktiv më të arsyeshëm. Në varësi të asaj çka blini në farmaci, me shumë mundësi, një ose disa prej këtyre përbërësve do të jenë me dohemos në përbërje. Dextrometurfani ka për qëllim bllokimin e refleksit të kollitjes, por mund edhe t'ju vërë në qumë. Guaifenesina është e krijuar për të shpërbërë apo holluar mukusin në mushkëri, për ta bërë më të lehtë nxjerrjen e sekrecioneve përmes rrugëve të frymarrjes. Efedrina ndihmon në shlirimin e organizmit duke ngushtuar venat e gjakut në hundë dhe mushkëri. Antihistaminat si loratadina zvoglojnë ëndjen e hundës dhe fytit dhe ulin sasinë e mukusit veshtullor, që lëshon mushkëria në rast alergjie. Në fund vjen pyetja thelbësore. A na ndihmojnë vërtet? Nuk ka prova të mjaftueshme pro apo kundër efektshmërisë së tyre ndaj kollës, por studimet pranojnë se shurupet shkaktojnë atë efektin placebo, i cili është më shumë përfitim psikologjik, duke bindur mendjen se po shërohet, por jo atë fizik. Gjithsesi, do ju ndihmojnë për të bërë gjumë më të mirë natën. Por në çdo rast, mos bëni gabim të merrni një dozë më të madhe për të rritur efektshmërinë. Pasi pasojat mund të jenë të rënda, që nga marrje mendsh, lëvizje të pakontrolluar të syve apo dhe konvulsione, veçanërisht për fëmijët 9-12 vjeç. Ka jo pak raste kur fëmijët çohen në urgjencën pediatrike nga mbidoza aksidentale. Por mos harroni, disa metoda të vjetra ndihmojnë lehtësimin e simptomave. Pini mjaftueshëm ujë, pasi ndihmon në hollimin e mukozës dhe zvoglon refleksin e kollitjes. Një lëkshues ajri ose më mirë një tush ju çliron kur ndiheni të ngarkuar nga hundët. Mjalti dhe limoni, edhe pse nuk ka prova shkencore që shërojnë kollën, ka mjaftueshëm studime të cilat pohojnë se ndikojnë në lehtësim. Lajmi i mirë është se në shumicën e rasteve, kolla do iki vet pas një ose dy javësh pa asnjë trajtim. Në rastet kur kolla zgjat më shumë se dy javë, atëherë duhet me dohemos të vizitoheni tek mjeku.